Pra, para shikohet qartë se si do të bëhet përdorimi i lejuar dhe përhapja e informacionit. Kjo është në thelb marrëveshja dhe ky memorandum. Faleminderit. Zoti Ali Beaj. Faleminderit zonja kryetare. E udhës është që të kuptojnë ca të dhëna në mënyrë që të krijojmë edhe një gjykim politik mbi aktin që na paraqitet për diskutim, eventualisht edhe për votim. Që unë do doja të bëja ca pyetje më konkrete lidhur me statistikat në mënyrë pasandaj që të kuptojmë realisht të gjithë nevojën se përse ka ardhur ky projekt ligj dhe nëse janë mjete proporcionale ato të cilat janë paraqitur dhe na kërkohet që të miratohet me këtë projekt ligj. E kuptoj që thelbi i projekt ligjit është një dokument që rregullon shkëmbimin e informacionit. I thjesht, ka vendosur edhe ndërlisit respektiv, megjithatë, në parlament gjykohet dhe vlerësohet jo thjesht dhe vetëm teknikalitetet, sa ikën, cilët janë, sa mbërriten, me ç'po merren. Ka diçka edhe më të rëndësishme se sa kjo. Ne unë ku duhet të bëj pyetjet, pas andaj, në fund bëj edhe diskutimin. Për të qenë korrekt unë, se ju dëgjova dhe do duhet një konfirmim të thjesht. Pra, juve thatë që për një vit, nga 2021 i qeshori më duket, me qeshori 2022, numri i shtetasve shqiptarë që kanë ikur në mënyrë të paligjshme dhe kanë mbërritur në mbretërinë e bashkuar është 12.000, është e sakt? Nëse nuk është e sakt, ma thoni, sa është? Shkon, bajni pyetjet shënim të zotit Ali Beaj, okay, dhe do merë një fjallën që ti përgjeni gjithë. Jo për një vit, po për 6 muaj, pra. 12.000 në 6 muaj. Do thot me një mesatare, do më thot një mesatare 2.000 persona në muaj, mesatarja e fundit. Pyetja e dytë që unë kam, si pas informacionit tuaj, këta shtetas që nisem nga Shqipëria dhe mbërrin në mbretërinë e bashkuar, kalojnë të gjithë në mënyrë po e quaj të ligjshme kufirin shqiptar, se që arrin në mënyrë të paligjshme atje, di. Po a kalojnë në mënyrë të ligjshme kufirin shqiptar? Pyetja tjetër. Dhe këtë do duhet ta dim. Besoj deputetët e parlamentit. Çfarë lloj informacioni do t'i ofroni ju, do t'i ofroj eventualisht shteti shqiptar, mbretërisë bashkuar, vetëm numrin, emrat, historinë kriminale të tyre, apo dhe informacion paksa më të, po e quaj më të ndërlikuar, të tipit, kush janë rrjetet kriminale të cilat, nëse janë, ato të cilat organizojnë dhe zbatojnë migracionin e paligjshëm dhe lehtësojnë madje migracionin e paligjshëm. Pra, është edhe ky lloj informacion apo jo? Pyetja tjetër. Nuk besoj që është dinjitoze dhe s'ka se si tjetë, fakti që shteti shqiptar në gjithë e histori të mund të mjaftohet vetëm me faktin që përcjell informacion, qoftë edhe i sakt ky. Ndoshta, jo ndoshta, por është në fakt dinjitoze për shtetin shqiptar për të kuptuar dhe për t'i përcjell shtetit mbretërisë bashkuar arsyet reale se përse shqiptarët migrojnë. Një, dhe mbi gjitha, migrojnë në mënyrë të paligjshme, përse ndodh?
Cilat janë arsyet? Cilat janë shkaqet? Dhe a do të ishte një qëndrim më dinjitoz, jo për të përcjell informacion ku shqiptarët me, si kemi parë tashmë, me gomonen kra, 20 veta e marim nga brigjet e Lamanshit dhe sulen si dikur në 91-shin, Adriatiku. A mos do duhet të ishte një politik realiste dhe që godet realist problemin atje ku është të eliminojmë shkaqet e migracionit të lishëm dhe palishëm. E pyetja ime është, si pas jush, pra si pas Ministrisë Brendshme, a keni ju një studim? A keni bërë një analizë në gjithë këtë periudhë? Përse shqiptarët sot ikin? E nuk e bëj këtu për diskutim as politikas, po për të kuptuar realisht problemin. Përse? Kriminaliteti, gjendja ekonomike, pasiguria, dëshira, nevoja për kundim jetë më të mirë, ka një analizë të plotë dhe të saktë të këtij fenomeni apo jo? Dhe fundit pyetje. Juve thot që ka një akt të ngjashëm në 2013. Po. Mund të bëni një lloj krahasimi të paktën të asaj periudhe dhe sot, dhe cila është arsyeja e ndryshimit? E kuptova, juve thot pak më parë që në 2013 Mbretëria e Bashkuar ishte pjesë e BE-s. Me ca rregulla që ndoshta e detyrorin atë t'ju bindej tashmë, duke qenë se nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian, si zhuket duke dalë nevoja edhe për më tepër rregulla apo më tepër gjerësi në këto rregulla. Pyetja që kam unë, dhe besoj dhe juve këtu keni qenë, në 2010, në kohën e liberalizimit të vizave, një nga kërkesat e Bashkimit Evropian përfshihet dhe Mbretërinë e Bashkuar ishte xerrimi i dëshirës së shqiptarëve për tikur. Marim ndër, apo jo? Edhe jo vetëm ishte një kërkesë, po ishte një kërkesë e përmbushur. Në atë kohë, shqiptarët nuk e ndjenin nevojën për të ikur. Dhe ky ishte një vlerësim në fakt bërë jo nga ne, bërë nga Bashkimi Evropian, e për këtë arsye u liberalizuan edhe vizat. Çka ndodhur sot? E para, sa është ky ndryshim i dëshirës, në fakt i nevojës për të ikur, dhe arsyet përkatëse. Faleminderit, këto janë pyetjet. Zotë Mahila, është rada për përgjigje për ju. Unë kuptoj që ky është një... Po. Po, dhe një pyetje të fundit, zotë Ali Beaj. Nëse keni si të dhënë. E keni, se keni nuk e di, por mirë do ishte që Ministria e Brendshme dhe ta kishte. Dioni, ne këtu jemi deputet parlamentit, por në fakt jemi edhe pjesë të shoqërisë shqiptare. Dhe nuk është më në kufit e legjendës urbane, por besoj që është edhe bindje tashmë. Dhe pothuajse gjithë e dim se shqiptarët që shkojnë atje kryejnë vetëm fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Dhe besoj jo për fajin e tyre, kryejnë vetëm një lloj veprimtarie. Një veprimtari që rëndom edhe etiketohet si veprimtaria e shpive të barit. Sigurisht që është një gjë e cila nuk bën mender askënd, domethënë, por do duhet tregoj shumë për arsyet reale se pse shqiptarët ikin atje për shpitë e barit. Ministria e Brendshme, a ka një informacion se sa është numri i shqiptarëve të cilët atje angazhohen në veprimtarinë e tillë? Dhe nëse e keni dëgjuar, do thotë kjo historia e shtëpive të barit? Faleminderit. Kjo ishte e fundit. Zotë Mahila, për përgjigje?
Okay. Faleminderit. Doja ta theksoja edhe një herë prapë në fillim që kemi ardhur për të prezantuar memorandumin për shkëmbimin e informacioneve dhe për diskutuar rreth tij. Pyetjet që bëhen me shumë të drejtë pa diskutim, unë do t'i jap përgjigje për ato që kam me vete, por